Përshëndetje të dashur miqë dhe mirëserdhet. Përsëri po shoqërohemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Dhe po do përgatisim një recetë të lehtë, të shpejtë, ekonomike, super e shijshme. Ju sugjeroj që ta provoni, nuk do gaboni në zgjedhjen e kësaj recete. Pa më përkohë, vazhdojmë menjëherë me përgatitjen. Si bazë në këtë recetë, do na nevojiten patate, dikon 5 patate. Nëse keni më të mëdha, mund shtoni edhe 4. Fillimisht patatet, do vazhdojmë që t'i bëjmë në rinda. Pasi i bëjmë në rinda patatet, do vazhdojmë që me anë të një kulluses të largojmë ujin e tepërt nga patatet. Pasi janë kulluar mirë patatet, i shtojmë tani në një enë më të thellë. Që të na lidhen patatet edhe të na bëhet i mirë brumit, duhet që në rinda të shtojmë peshkavall të bërë në rinda dhe në total për këto mosa të shtojmë 75 gram peshkavall. Dhe gjithmonë, për më shumë shije, këtu janë irzat, magi, cilat qdo është që e bëjnë shumë më të shishëm. Vazhdojmë shtojmë një luk e gjysë kafeje nga irzat maki. Tani vazhdojmë që mbrenda shtojmë dy vejs të plota. Veza do i lidh patatat dhe kështu do formojmë një brum të cilin do mund që ta mbështjellim me lehtësi. Vazhdojmë përzije mirë, derisa të sigurohemi që të gjitha masat mbrenda janë bërë bashkë. Tani masën e fituar, vazhdojmë që të rindisim në tepsi. Në një tepsi përpjekje, tepsi të shporetit modhe, do shtroni poshtë litër. Vazhdojmë tani masën që pregatitëm, ta shtrojmë këtu në tepsi, por duke përhapur mbi tër tepsin dhe duke e bërë kështu të hollë. Tani masën e fituar, vazhdojmë që ta pjekim në furë. Fura është nxehtë në 200 gradë, do e pjekim dikon prafërsisht 10 deri në 15 minuta. Ju lutem që ndroni afër, sepse do piqet shpejt. Dhe ndërkohë që është duke u pjekur patatja në furë, vazhdojmë që ta përgatisim mbushjen për këtë recetë. Në një tigan pak më të thellë, unë përshtoj një lugë diellë gjalp, si gjithmonë, ju mund të shtoni margarinë ose vaj, ajo mbi të shija juaj. Tani të gjalpi i shkrirë, do të shtojmë një qep të bërë në rinda. Unë gjithmonë preferoj që qepën të bëjmë në blender, sa më imët, aqë më mirë. Bashkë me qepën, do vazhdojmë që të fërgojmë edhe një spec. Dhe unë i kam kështu të ngrira, spec të kuqe dhe spec i jeshil. Mund të shtoni edhe të freskët, të prejni imët dhe të vazhdojmë të fërgojmë bashkë me qepën për 2-3 minuta, sa të zbuten pak. Tani që janë fërguar pak spicat edhe qipa, vazhdojmë që mbrenda të shtojmë edhe nish të bluar, dikon 300 gram nish i bluar, nuk kemi nevoj për shumë nish, dhe mjafton kjo pjatë, dikon për 6 persona. Vazhdojmë të një fërgojmë edhe nishin, bashkë me qipën dhe spicin, dikon edhe për 3-4 minuta tjera. Pas e shfërguar tani mirë edhe mishi, është bëjmë që mbrenda të shtojmë një lugë gjysë kafeje e pipar të kuq për një gjurë në bukur, të tërëci, gjithmonë, mos haroni që qëtoni edhe një lugë kafeje magje, dhe një lugë gjela pas domate nga këto më trasha që janë, por nëse nuk keni, mund të shtoni edhe nga e më e hulla. Përzijen tani të gjithë produkte që i keni shtuar mbrenda, duke u siguruar që të gjitha janë bërbashk, dhe duke u siguruar se mishi është përguar mjaftueshëm. Dhe të dashur miq, edhe mbushja është gati, pra mishi është gati, është fërguar mjaftueshëm. Ndalojmë zjarrin dhe largojmë nga këtu, dhe tani kontrollojmë edhe patatet në furrë se a janë pjekur. Dhe kështu duhet të duket, nuk duhet që ta skuqni shumë, sepse do na mbetet e fortë. Unë preferoj që të mbetet kështu pak më e bardhë, sa të filloj që të merë ngjyrë, e largojmë nga furra, pasi do të vazhdojmë që ta pjekim edhe njëherë. Pra po e vreni miq, se sa mirë që po ndohet edhe nga letra, pra është pjekur mirë, tani vazhdojmë që këtu mbrenda të shtojmë mishin. Tani, mishin e fërguar, vazhdojmë që të përhapim në bitër patatet e pjekura. Pra ju sa është një recit të jetë shpejt, ekonomike, e shishme, duhet që të aprovoni. Dhe tani me kujdes, me ndihmën e legjës, vazhdojmë që të mbështjellim në formë roleje, duke shtypur mirë, që të sigurohemi që do ngjitet mirë. Dhe kështu duket, pasi e kemi mbështjellur të tërën,
pra në ka dal me vërtet një rolat të jetë e modhe, do të vazhdojmë që përmbita një të shtojmë edhe pak djatë kashkaval. Vazhdojmë shtojmë edhe nga pak djatë kashkaval, të shtipi mirë që të ngjitet mbi rolatën. Dhe mua përëndime për qenë që qëtojt nga pak krypspeci për më shumë ngjyrë dhe më shumë shije. Dhe tani rikthejmë në fur edhe për 5-7 minuta tjera drisa kashkavalli që kemi shtuar për mbi të shkrihet edhe njëherë. Dashur miq, pjata është gati dhe unë kam vendosë që të shoqëroj me pak pilaf. Shpresoj që do të aprovoni edhe ju dhe do ngjeni të kënaqur nga shija e kësaj recite, e cila me të vërtit blen që të provoni.